Paraditën e së shtunës teatri i kukullave mban të parën shfaqje për fëmi këtë fillim viti. Pralla e Rushes me regji të Klaj Dymerit zëvend në salën Tonin Arapi. Pesë aktorë në skenë u japin zë kukullave në një shfaqje tavoline dhe fëmijët udhtojnë në rrëfenjën e një mbreti që do të martoj të birin brenda natës. E ku pse jo, festës së një balloje, mund t'i përgjigjej vajza e duhur. Esmeralda Kame sjell vajzën e lirë, që vuan sjelljen brutale të njerëkës, dhe dy vajzave të saj, të interpretuara nga Ermonela Alikaj e Albana Koçaj. Dhe ma aq pak sa çka, domethënë Hirushja, ma aq pak sa çprehet, fëmijët aty fokusohen tek Hirushja, domethënë ai është personazhi kryesor dhe do domethënë gjithë mendja atje shkon. Peshën kryesore të shfaqjes e mban aktori i ri Ilia Kaçi, i cili vjen me rol të trefisht si Lolo, i besuar i mbretit, që duhet të vërë në jetë idet e tij, Njerka dhe Princi, një princ ndryshe nga i klasiku i mençur e zemërbut, që me fjalët e tij kësaj here ja shton komicitetin vënje skenike. Më ndihmon qefi që kam për ta bërë këtë gjë, më ndihmon energjia që dua të përcjell. Edhe normalisht edhe kolegët, regjizori, diskutimet që kemi bërë, si ta trajtojmë këtë personazh, ç'a ti bëjmë këtij tjetrit, po ky tjetri mos e shqisoj me këtë tjetrin, të bëjmë një çik dallim. Aktorët e teatrit të kukullave e mbyllën vitin që lan pas, duke interpretuar në Tiranë e rrethe, ku mundën të merrnin emocione të forta. Ka qenë shumë e bukur sepse ne përpiqemi të çojmë edhe tek fëmijët që vendi i tyre nuk ka mundësi ta realizojë një shfaqje të tillë dhe kënaqësia jonë është shumë e madhe. Hera e fundit që ishim me Hirushën në përrethe ka qenë në Përmet. Në Përmet dam dy shfaqje, salla ishte tetë e mbushur, interesi ishte shumë i madh sepse shumë pak rrethe në Shqipëri kanë teatr kukullash. Dhe kur shkon atje është një event për fëmijë, sepse është diçka që nuk e kam parë më përpara, nuk e kam prekur nga afër. Kanë shumë dëshirë të shikojnë kukullën, ta prekin, ta studiojnë. Në pritje të teatrit të ri edhe ky vit nis me sfida, të cilat siç thon, i tej kalojnë me pasionin për artin e duart trokitjet e publikut.